Dhe siç në një gosti shëndetet ngrihen me dolli, ta ngrem një për artistët e rinj. Edhe për ata me përvojë që udhën u mësojnë, nuk i lejojnë të gabojnë, që veç të na gëzojnë, gëzuar gjithmonë. Dhe e plotëson panoramën e artistëve të rinj një tjetër këngëtare që vjen nga Ulqini. Ajo ka studiuar në Universitetin e Arteve në Tiranë dhe her pas here është pjesë e ansamblit kombëtar të këngëve dhe valleve popullore. Por këtu në Shkodër është në shtëpinë e saj, ndaj vjen me dy këngë shkodrane, Egzona Salaj. Mirëmbrëma të gjithëve, ju përshëndes, uroj të kaloni sa më bukur sonte dhe ju uroj gëzuar festat e fund vitit, qof viti 2023, viti i gëzimit të shëndetit dhe gjitha të mirave. Gëzuar!
Faleminderit. Uroj të kaloni sa më bukur sonte.